Këta janë gjyqtarët e gjykatës kushtetuese të, të cilët presidenti i dekretoi një muaj më parë. Në mesin e tyre ka edhe militantë të Partisë Demokratike të Kosovës si Safet Hoxha. Presidenti dekretoi edhe njerëz të tillë si Radomir Labani. Njeriu riu që po kërkon nga Interpoli për veprat kriminali që ka kryer në Serbi. E pas i dekretoj këta gjyçtar një muaj më pas, a i nisi një kërkes në këtë gjykat, duke kërkuar interpretimin e njënit e të mdhjet për marveshën dërkomtare e hatë miftaraj, thëtë se ka luar e kësoj gjykatën, nuk të regën të rajtim në utral të lëndëve. Gjykatën për shtetu se me akë e fundit, saj përket ligjën për pagat, ka dëshmuar se është një gjykatë fatkesisht, s'ka ishme të politizune, e në rastën e fundit ku kemi të bëjmë me emrimet të gjyqtarëve të ri, kemi parë se ka gjyqtarë të ri që i takojnë politikës, për gjyqtarë që kanë të, të kaluar kriminale. Kjo e të shmonë se kjo gjyqatë qytetarët, publiku mund të presin të merë vendimet të mërë vendimit, cilat nuk përkojnë me frime në qëllim në kushtetutës, po me interesat e caktuara politike. Tutje Miftara i thotë se kjo kërkis para që të dhe për gjukatën speciale. Si pas ti, presidenti mund të defunkcionalizaj speciale në mën të uleksit, pasi që kjo mision kryen operacionit e gjukatës speciale. Se kuvendi Kosovës le janë që kompetencat e garantura me kushtetut për kovende, për legislativin e Kosovën të të legohen apo të transferohen me një akëgjukim, presidentit tha që i mundësi që i njëti të neutralizaj një farmyre apo të pëj jo funksionale gjukatën speciale janë jashtë zakonisht të mëdha. Me vetë faktin që presidenti me një vendim të tjilë dhe të mund të që qoftë të interpresë mandatin e uleksit apo të nërmetën në veprin tjetër i cilë të të pëmundësën të e uleksit të ekzekutën kërkesat e gjukatën speciale të të mund të ndikon të në funksionalizmi në kësaj gjukate dhe një fanëmire blokimin e saj. Kurse deputeti që votaj për kësaj gjukate Anton Quni, e vlerësën si spekulimi për pjeket e thoqet. Kjo në betë të gjithi në nivelin e supozimeve, por bëse që shumë shpejt koha do t'i tregojt të gjitha arsyët pëse zoti tha që i pëndrëmër veprimet të tjela. Kanë bitur vetëm të rimuaj dire në funksionalizimin e specialës, konkretisht ngritje në akta akuzave të para nga kje gjikatë.